Mirë se vini në mbushtrë. Aty ku hem me Gold Pass shëndel me trash. Mirë se vini në Kaçanik, uj boll dhe buk hiç. Mirë se vini në Kaçanik, aty ku ka uj sa dush, por buk jo mjaftueshëm. Mirë, po pëlqen, po pëlqen. Ditën e mirë, po pëlqen kështu si tabelë, se jo si fakt. Që dy herë po shkruj e s'po ma lexon komentin. Hajde shkruaj apet, se po kemi shumë komente, ju lutem shumë, na falni. Bro, qa e më honga. Mirë se vini në Gjilan, aty ku gjathi hat me gjishta. E bukur edhe kjo. Alo, përshëndetje. Alo, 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 alo. Hasan Ujup i thot mirë se vini në Lipjan, aty ku mielli zihet me tonelata. Alo, përshëndetje. Kujdes Lipjan. Mirë se vini në? Mirë se vini në Ferizaj, ku jenë hidru një dy lumej me zvete, jenë nda e bashkuhet më kur. Se di a kena vem për tonë që të shkru një, po hajte pak ma shkur diqka? E, pas kam shkjel telefon. Hajte të përshëndesim. Hajte miro pafshim. Shumë gatë. Miri Nushi. Shumë komente i mirë. Mirë se vini në Gjakov. Në klapa. Cili dhe. A jeni mirë? Mirë se vini në Merita Adema. Mirë se vini në Bajnë të Pesë, në vendin më të mirin, me shtëpin rehabilituese e shëruese me ujnë e nëzirë. Oj, Merita, më thash më se pas në hujtë në e farë komenti, adim pak më nashtisi me kjerëse për këto... Se bon, jam e posën dy deputet e drenuësi ma se posë. Apo guptarë, është të pa drejtë. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se vini në... O, në Tren, për Prizren. Mirë se vini në Prizren, tani? A do të këtë kongën një vënua? A, okej, do më thonë një pjesë e kongës, aty e në klapa e shumë kongën në Tren për Prizren. Okej, fanë dirë shumë. Hajde, përshëndes. Mirë se vini në mbushtrë, aty ku hinë me Gold Pass shëndel me trash. E, Tren, fantastik. Shqipe Krasniqi, mirë se vini në Raovec, aty ku ka rrush. Shehe të shehe. Me të vërtit. Po qka je bre të thonë? Më nëshme thonë mirë se vini në Rahovec, aty ku... Kasa e Kirushin. Aty ku bëhet pytja Kasa e Kirushin. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vini në? Në Podujevë nëse vjenë. Kafet sabitit pashku se lenë. Hanë pasull e mon men. Po më pëlqenë dheri tash vendin e dytë. Apo në edhe njerë për filimit e mon men? Po, në Podujevë nëse vjenë, kafet sabitit pashku se lenë, hanë pasull e mon men. Hanë pasull e mon men, shumë, shumë, po më pëlqenë. Fajnë dire shumë, të falja kretë, lapit. Fajnë dire. Ciao, ciao. Aj, vari, për e herë të por, u zbulua në lap. Po normal që po, të lutëm shumë, është zbulu, nuk e kam bo për e të parë, është zbuluar. Dhe do të mi ditë të gjana. Mirë se vini në pej, aty ku Ajvari i jep shije qytetit në Vjeshtë. Kush kanë qytet mërë në vakë Vjeshtës, më zbënja i gare. Lutëm, Prizren, okej, hatë kaldrëmi, e dim krejt ato. Po. Mirë se vini në Deçan, ku asë një tigër nuk hanë. E mirë edhe kjo, po më pëlqen, po më pëlqen. Dere ta është telefonat e parë ka qenë ma e mira, po që të më thonë durët në zjarë me mishitë se nuk e di që nga përë. Nuk e mojnë me, veç që di që jo konë fantastik. Kështu i ka meritu një 62 gurabia. Arianit Al, Arianit, më sunë zej, Arianit. A, po, bravo, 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 bravo. Mirë se vini në Obelish, ku shëndetje është më rëndësishmja. Alo, për shëndetje. Alo? Në mbret për Qedina i Sanë. Mirë se vini në? Në mbret për Qedina i Sanë. Mirë se vini në mbret? Unë vronë në Qedina i Sanë.
Po, në cilin veni jeti për shembull këtu? Unë për shembull jam në Stok. Ah, në Stok. Mirë se vini. Në Stok era nuk çan. Ah, unë nuk garantoj.